Ndërkohë do të kalojmë te një tjetër djalë që ka pasur impact publik shumë shumë se Genari, ka ditur të atrazoj opinionin, është agent provokator, du t'i thonë, ka përshtimin se frëngjishtja ime ta shpif, me gjitha të kuptohet ideja, le t'lidhemi me njëherë me një nga personajët e preferuar, du t'jetë Robert Alieni, plan të madhë, spektakolari, ka të gjitha, biblioteka, rëdimi. Mirë mëngjes, Robert, nuk e dija më dëgjona, më shea. Mirë mëngjes, unë të dëgjoj. Duhet të thënë që nga gjithë historia e intervistave me Skype, ky është plani më i bukur që kam parë ndonjëherë. Po pse më shumë normal, ëh? Është holli i shtëpisë. Tani duhet të kemi vënë një kamerë aty dhe ti je përballë kompjuterit. Është e bukur që fakti që ka një dritë bukur, kjo është fakt, ka shumë dritë bukur, është orientuar mirë, do të kemi pothuajse 180 gradë diell në ditë. Komplimente për arritjen. Tani për publikun mund ta themi se ku ndodhesh? Nga po flasim? Po më në shtëpi në Bruksel? Në Bruksel. Po. Atje e kalove sigurisht pandemin. Aty pandemia si gjithë tjerë, po unë besoj që stata në një çu nuk është se ndjeva në një gjë të veçantë, kupton. Isha në ritmin tim kreativ biologjik. Po, kreativiteti është ajo që besojun për çdo njeri do e bënte shumë të mundur edhe bile fani. Këtë do, mua më zhduk bile arsyeja që kisha edhe familjen gjithë kohës ishim bashkë, mu duk si... Pushime. Sikur ishim pushime të stërgjatura. Po, ti je njëri që njësh për një farë temperamenti në familje. Ke atë temperament apo je shumë i relaksuar edhe i qetë? Ba, tashi nuk e di, nuk kam këto mekanizma të cilat ndajnë temperamentin tim sipas situatave, po besoj që edhe në shtëpi me duhet të kem pak temperament, sigurisht nuk dëshon njeriu, kupton? E qartë, e qartë. Besoj që jam ëngjël nuk jam, por nuk jam as djall. Jam shumë i dashur, jap maksimumin tim për çdo gjë. Ja, kuptoj. Ndërkohë, pyetja është si ka qenë këto kohë Robert Alieni, kam përshtypjen e morëm një përgjigje, megjithatë do doja të dija edhe këtë aspektin e introspeksionit që me siguri ke kaluar dhe përjetuar edhe ti. Po unë kam jetuar pak fakti që isha izoluar, më bëri që më shumë se herët e tjera, jo se nuk jam në kontakt me ngjarjet në Shqipëri, po më afroj pak më shumë edhe i përjetova dhe unë si atje gjërat. Dhe cilë ka qenë ngjarja që izoluar në Tiranë? Përveç prishjes teatrit, kam përshtypjen. Gjare shëkuse, urdo? Përveç shëmbjes së teatrit kombëtar. Po, shëmbje teatrit ishte e vetme ngjarje, nuk kishte gjëra shëkuse tjera. Izolimi, okej, ka egzagerimet e veta, paka shumë gjithandej ndodhi një ta gjë. Në Shqipëri mund të ketë qënë pak më ndryshe, ndoshta pak më keq, pak më, nuk e di, se s'kam qënë aty, nuk kam qatë them. Kam bajt një qëndrim që pozitiv në kuptimin që mos të influencoj për keq, qoftë tek një person i vetëm, nuk kam dashur të bëhem specialist, se u vure që të gjithë jepnin këshilla, receta, arritëm ke recetat këtu. Që të gjithë, po ajo e teatrit ishte një ngjarje pa precedent në fakt, edhe në jetën time, me thënë vërtetën, e përjetova shumë keq, e përjetova si një rënim edhe të një pjese të time, ne kupton? Më duk vetja si kur po dërmohesh, unë kam shumë eksperiencë në jetën time me teatrin, sa që mund të ketë një aktor teatri, por unë aty bëj festivalin tim, në ato skenë jam gjithë shpesherë, edhe si organizator eventesh. Iku një pjese jote, do më të njëtë ashtu. Kam qënë njëzë, një pjesë ime si qytetar i Tiranës, unë besoj që gjithë ata që lindën në Tiranë dhe teatrin e kishin si pjesë tjetër së tyre, sepse duhet thënë teatri ishte një pjesë e rëndësishme e gjithë neve. Ne në teatr merrnim kënaqësitë më të mëdha në fundit kur vinte puna me zbavitjen, kur flasur. Ishte vendi ku cilësia ishte më e lartë në fakt, më tepër se çdo lloj eventi tjetër, teatri kombëtar dhe teatri operas. Pastaj tjerat ishin talava, kupton, tjerat ishin
e kundër të fare që të jetë ishë shëmtimi ja të vëndi. E kuptoj. Vërteta është kjo, është teatri kombëtar dhe teatri operas ishin standardet me cilat unë e identifikoj Tiranën, tani teatri kombëtar u shëm jo vetëm një pjesë e jetës time, u shëm një pjesë e kujtesës time. Sigurisht. Dhe unë e shoh si gjë shumë të vështirë se si do përballohet kjo gjë. Në fakt me shëmbjen e teatrit, ashtu si ndodhin gjërat, aq më keq, ndodhin gjë pozitive që teatri u cimentua tani në memorien edhe të brezit të ri. Edhe brezit ri tani ka faktorizuar edhe ata që nuk shëm. I bëj vend, domethënë. Urdhë? U faktorizua edhe ata që nuk ju bëi vonë për teatrin sa ishte në këmbë. Padyshim, për të gjithë, u mendoj se cili që ka një sensibilitet qytetar, e kuptoj. Nuk ka nevojë të jetë artist, teatri i përket gjithë kombit, edhe si histori, edhe si vlerë artistike dhe si identitet i ka të gjitha brenda, edhe si arkitektur fund fundit, sepse në asnjë rast godina e re nuk ka, në asnjë shans nuk ka që ti përqaset sado pak. Po, edhe nga bukuria, në atë thjesinë e vet, në atë minimalizmin e vet, aq më tepër unik. Në paktën në Shqipëri është unik, po është unik edhe në vet veprat e italianëve. Epokës. Bertes, don nuk duhet shprek sepse ishte shumë e bukur harmonizuar dhe konceptuar ashtu për të qenë atë korpusin e qendrës ja aty. Që e zhdukën. Por ja që e zhdukën. Ndërkohë, Robert, përveç se është zhdukur teatri, gjatë këtyre tre muajve që ti nuk ke qënë në Tiranë, janë zhdukur edhe shumë nga ato fenomene cilat ti ke kritikuar, talur, përqeshur, provokuar, edhe më herët nuk kemi më fatmirësisht apo fatkesisht as talava fare, nuk ka më as nga ato zhurmat e çuditshme në për media tona. Po shqyë, ajo është, kjo është lajmë i mirë, ti po mjep një lajmë i mirë. Nuk kemi më këngëtar që nuk po provojnë më asgjë. A ka shans për një restart mirë apo do e kapin aty ku e lan? Unë nuk besoj që tallavaistët. Tani të jem i sinqert, ata aty ku e lan me ku na mbeti, aty do jenë. Qartë. Ata janë entertainment si thua i vulgut. Do të jem direkt sepse kjo të qenit politikisht korekt gjithkohës na ka sjellë një situatë shumë vështirë. Okay. Duhet me qenë njerëzit sinqert, flasin me zemër dhe ato që i themi nëpër kafe ose në intimitet me një tjetër mund t'i themi dhe publikisht se nuk kanë kostot. Nuk e di, besoj që kosto nuk kanë edhe le të kemi domethënë kurajë qytetare të flasim hapur. Urdhë? Edhe nuk duhet të kenë kosta. Mendon se janë bërë shqiptarët disi më të sinqertë këto kohët e fundit? Shohim që në rrjetet sociale sjellja e publikut është disi më drejt për drejt, më agresive. Qoftë edhe më agresiv janë bërë dhe ata që e mbështesin, po themi, çdo vendim apo sipërmarrje të pushtetit. Nuk i besoj. Nuk janë një faktor, nuk janë as referencë rrjetet sociale, sepse në rrjetet sociale gjithmonë ka një filtër që është ekrani dhe ke është dikush që e di mirë që është i fshehur, qoftë me një pseudonim, qoftë edhe me emrin e vetë, po që nuk është face to face. Në qartë. Nuk është përballë te që të thotë diçka, po është diku tjetër që ka një ngasmim dhe thotë diçka dhe prap do të vi ke teatri, ose teatri, prap teatri të regoj që si jemi të sinqertë, sepse në fund fundit teatri mund të ambron të gjithë qyteti, janë gati 1 milion banor. E vërtet është. Kishte një arsye të madhe, kishte një arsye për të qënë aty, për të ambrojtur, sepse mbron vetë vete njëri u ashu, ashtë me tepër, ata që jetë në për geto në Tiranë, sepse po të dalësh nga Tirana, ka problematikat që i di të mirë. Ka geto, e vërtet është. Tirana është, pa, teatri mund të bëjë pikërisht në këto qendra, në këto vende ku Tirana po zhvillohet, po zgjerohet, edhe zhvillimet cilat kërkojnë dhe zhvillime kulturore, kërkojnë edhe investim till, ku mund të bëjë teatri, domthonë edhe të valorizonte, të rivlerësonte dhe të jepte, domethënë një vëmendje të madhe jo vetëm publike këtyre zonave që janë të haruara, që njerëzit jetojnë ku diun, si në Afrikë. Do të them që
Edhe ata kanë nevojë për një teatr. Tirana ka nevojë për minimumi 8-9 teatre, le të flasim në rastin më të keq. Sigurisht për raport Pra, do të popullsie. them që nuk e di. Ndërkohë, me sa po Kështu që shoh, sinqeritet, se sa janë sinqer. Robert, Si? më duket mua apo pas ke në plan të bësh diçka te teatri apo për teatrin kur të kthehesh? Se që kam Unë një çdo vit kam ndjesi. bërë diçka këtë atë. Se që pas kam një ndjesi Kam që... bërë çdo vit. Po jo, këtë teatri nuk, unë kam bërë në fakt, kam dhënë një projekt me, do më thënë, është një projekt shumë futuristik për teatrin, duke ruajtur ato, duke ruajtur identitetin e vetë edhe arkitekturën, ashtu si që është identike, kam shtuar diçka që nuk ka lidhje me atë që është aty, po që ka një lidhje më shumë sociale, më shumë ka një në tekst, ka një ndërrye shumë kontemporane me kristale, me gjëra në formë fallusi e bla bla. Për të bërë një referencë me ndërtimet e reja, kupton? Qartë, e qartë. Me ndërtimet e larta që kërkohen që të bëhen në Tiranë. Po praktikisht unë nuk kam një projekt tani, fund vitit po. Cili është? Po nuk më lidhte kjo me teatrin, më thonë të thash një herë, nuk më lidhte fakti që unë atje bëj ndonjë gjë. E Më lidhte kuptoj, e kjo, kuptoj. Jo, jeta po, më ime, flas kujdesa nga ime. ndjeshmëria, perceptova sikur do të kthesh atje, qoftë edhe në mënyrë simbolike apo fizike. Sigurisht që do kthehem. Do të jetë padyshim vendi i parë që unë do shkoj nga aeroporti direkt aty për të parë atë gjë që ndodhi, se më duk me impaktin që të jep rrëzimi një avioni. Ku Pa. përjeton një avion që e shikon. E kam parë vetëm nëndër, në fakt, po u tromba. E përjetova shumë keq, si dramatike fare. Ashtu edhe teatri, ishte e njëta gjë, ishte e njëta shëmbje, ishte ndërkohë që shëmbje teatri, në fakt, po ngrije miti. Edhe këtë gjë nuk e kuptuan ata që shëmbën një ndërtesë, ndërtuan një mit, edhe besoj që ndërtesat harojnë shumë shpejt mitet asnjëherë. Kjo është më e rrezikshme që ka ndodhur aty. Që besojnë që zgjidha më e mirë do jetë teatri i ribër siç ishte. Do jetë shumë interesante teatri Edhe ti sepse je me është këtë idenë e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, për ringritjen e teatrit, domethënë. e kam idenë time në fakt, nuk është se Aleanca shumë mirë ka që ka këtë ide, kushdo që mendon kështu, them që ka të drejtë. E Nuk ka kuptoj. si të ketë aty një vepër që mund të harmonizohet aq mirë me pjesën tjetër, përveç se shtesave që don çfarë kishte rreth teatrit duhej shumë në fakt, janë të gjitha monstra të shëmtuara, janë ekstrem të shëmtuara dhe është gjynaf që u shëm teatri. Teatri duhej qëruar, duhej pastruar dhe ishte si një vepër arti, po ta shikosh, vetëm të marrësh një foto nga ato që të vjetra të cilat e japin gjithë pamjen e teatrit, të dy teatrat, të dy pjesët e kështu pak nga larg, Në qartë. shikon që është një pjesë Rome aty, është një pjesë Evrope, është një pjesë që Europe, ne na tamam. mungon, edhe po tishte ajo aty. Dëgjoj, Robert, Kemi nevojë përveç për më shumë, jo ta zhdukim dhe atë që kishim. ndodhi ngritja e mitit të teatrit, por ka përshtypjen plani i atij që urdhëroi shumë ishte ngritja e mitit të vet si artisti artistit, si të Ja, duket ja, performanca e ja, ja, kryeministrit të ja, kohë. nuk besoj. A i ndoshta do të bëj mitin e vetë, a i thot ta zhdukun Mussolinin, zhduk dhe Hitlerin, zhduk edhe qa ka ndodhë gjithë të vite dhe të vendosë të fillu historia nga unë, a i e ka shumë gabim. Miti teatrit e varos mitin e... Sigurisht që do ngellet në memorje e Edi Ramas, sepse s'ka si mos ngellet, e kupton, të gjithë ngellet në memorje, jemi në memorje, në kujtesneve, nuk harromi, sidomos ta njerës që bëjnë gjëra kaq të rëndësishme si shëmja teatrit, nuk do Kuptoj. harrohen, po do jetë për keq, do E jetë qartë. shumë për keq. Nuk besoj që unë do të isha shumë shumë i kënaqur që Rama të mbetej si piktor. Po nuk mbeti si piktor fatkeqësisht, nisi gabim. Duhet të mbeti si artist, edhe ajo gjë do ta lartësonte shumë. Tani Është shumë vonë të për këtë. mbetesh në memorje për zhdukjen e pikërisht memorjes gjithë kolektivit, nuk e di. E kuptoj. Megjithatë, memoria kolektive e çimentoi, thashë në fillim edhe bëri një nder në një farë mënyre, na ndihmoi sepse ndoshta do i ridhim kësaj
Besoj unë. Do i rivim kësaj Do i teme. rivim kësaj çështje. Një Nuk pyetje të them se do fundit, mbyllë këtu. një pyetje të fundit, Robert, një nga hapësirat më të mira për artistët e rinj të këtij vendi ka qenë edhe 48 orëshi. Petrit Çarkaxhiu na tha ditën e ndjeshme që Stambolli ishte kthyer i gjithë, pavarësisht i braktisur, gëlonte nga regjisor dhe kameraman që xhironin edhe prodhonin dhe krijonin. Kur do të gëloj Tirana nga 48 orëshi yt? Po ne kemi çdo vit në nëndor, fund nëndori, është 40 orëshi. Dihet që 40 orëshi ka ndihmuar shumë edhe në industrinë e kinemasë, televizionit dhe të multimediave në Shqipëri, sepse shumë pothuajse të gjithë që janë nëpër televizion, të gjithë kineastë, regjisorë talentuar që shikon sot, kanë kaluar nga 40 orëshi, 48 orëshi. Dhe them që është një kontribut edhe është një diçka që duhet vazhdoj edhe pse unë nuk shof interesa direkt personale, sepse unë sfitoj asë gjëna të mes, është, ajo që fitoj unë është knesia që marë kur jap mundësi dikujt të shpret, artistikisht thot diçka, një kineast i ri ka nevoj për hapësirë, ka nevoj për vëmendje, ka nevoj për mundësira që të shprehet dhe të bëjt diçka dhe besoj që Shqipëria ka shumë nevoj për kinemanë. Kinemaja është një armë nukleare për një shtet, flas si marketing edhe si për të krijuar një identitet, për të krijuar respekt, për të krijuar pikërisht mitin. Ne jemi shumë dobët në këtë aspekt sepse nuk investohet në mënyrë të tmerrshme shumë pak. Eute. Sikur një kull në vit bënin më pak qytetarët tan, ato parat ja çonin kulturës, ne do ishim ndryshe fare dhe do flisnim ndryshe edhe bile impakti që ka kultura tek njerëzit nuk e kanë kullat. Sigurisht, sigurisht. Kullat imposhin. Edhe Italinë për kulturën e saj respektojmë. Urdhë? Edhe Italinë për kulturën e vetë respektojmë. Po. Pavarësisht 1 milion problematikave që ka sipas. Pa kulturë është si Shqipëria, kur vendet pa kulturë janë vendet prapambetura, vendet varfra, vendet mizerabël, vende ku gëlon vetëm mizeria, siç është Shqipëria. Dhe urojmë që të zgjidhet sa më shpejt. Italia është një muzej i hapur, po shkosh në Greqi, ka perla, pastaj flas Greqi, Itali që kemi afër, qoftë edhe në fqinjët tanë më afër, nesh janë akoma kanë kryu identitet, edhe kur nuk e kanë e rivojnë, e bëjnë vetë. Le ta mbyllim me nota pozitive, Robert. Le ta mbyllim me nota pozitive dhe me faktin që 48 orëshi do të vazhdojë edhe në 2020-ën. Nuk e di. Do përpiqemi gjithë bashkë. Po, pa tjetër, unë do përpishem. Dhe kash me afton. Do përpishem edhe them që është një infrastruktur shumë e mirë për kinastët, edhe për studentet e rinjë që mbarojnë për kinematografi, është aset i pas zëvëndësushëm, e ka gjithë bota, kupton? Nuk është asesi që gjithë bota e ka këtë, edhe ajo që the që gëlon, gjithë kryeqytetet e botës gëlojnë një 40 orësh në vit. Është perlë, është e papar si eksperiencë. Robert Alie i Dragot, thank you very much. I thank you. Të falenderoj, përshëndesim Robertin. Miq të dashur, e lëm në apartamentin e vet në Bruxelles, ndërsa unë do ju lë në për apartamentet tuaja, të vazhdoni me ditën tuaj. Faleminderit shumë për vëmendjen. Vërtet nga zemra, rishihemi nesër në orën 7:00, sigurisht në Syri Televizion me kafe shqetë.